Horoskopi ditor e premte, 24 maj 2019. Dashi, nuk do të mund të gjeni shpesh ditë të tilla të përshtatshme për të zyrtarizuar lidhjen tuaj. Lumturia do të rrethoj çiftet, ndërsa ata që kanë fëmijë do të marrin shumë gëzim prej tyre. Beqarët do të kenë shumë momente emocionuese dhe interesante. Përfitoni. Në planin financiar do të keni mundësi të regulloni problemet që ju kishin dalë kohëve të fundit. Sa më me kujdes të mendoni, aq më mirë do të shkojnë gjërat për ju. Demi. Dashuria atyre që kanë krijuar tashmë një lidhje do të jetë gjatë gjithë kohës së mbrojtur nga planetët. Yjet premtojnë edhe disa momente të zjarrta. Tek jeta sentimentale e beqarëve do të ndikojnë planetët. Do të jeni gjatë gjithë kohës të rrethuar nga shumë persona dhe midis tyre mund të gjeni dhe atë që kërkoni. Mos e humni vigjilencën në planin financiar dhe dëgjoni specialistët. Binjakët. Jeta në çift do të shkojë më së miri nëse ju ja dilni të qetësoni veten. Në fakt, yjet do t'ju bëjnë shumë dinamik dhe në disa momente do të bëheni agresiv. Kujdes, sepse askush nuk është i detyruar t'ju durojë. Beqarët do të kenë sukses në dashuri. Më në fund edhe ju do të takoni atë që keni ëndëruar. Ditë e paqëndrueshme në planin financiar. Mos bëni transaksione të mëdha sepse mund të humbisni. Gaforia. Ata që kanë krijuar tashmë një lidhje mund të përballen me furtuna. Do t'i lini impulset e momentit t'ju drejtojnë dhe ky do të jetë gabimi fatal i jetës tuaj. Beqarët nuk do të qëndrojnë vetëm sot. Sharmi që do të keni me siguri do të sjellë takime interesante dhe ka mundësi të mendoni edhe për lidhje. Ekuilibri buxhetor ka rrezik të dobësohet, por ju me ndihmën e miqve do të arrini të stabilizoni sërish atë. Luani, do të lundroni në një det të qetë sot ju çifte dhe euforia do t'ju pushtojë. Yjet do t'ju nxisin të tregoheni edhe më tolerant kundrejt partnerit tuaj, por as përkëdheljet e tij nuk do t'ju mungojnë. Beqarët do të kenë mundësi pafund për takime interesante. E keni vetë në dorë të përfitoni apo jo. Probleme serioze do t'ju dalin në planin financiar. Merrni masa të rrepta duke ulur në maksimum shpenzimet. Virgjëresha. Planetet kësaj here do të krijojnë një atmosferë të tensionuar në jetën në çift. Edhe pse pasojat nuk do të jenë shumë të rënda, ato do t'ju bëjnë paksa konfuz për vazhdimsinë e lidhjes. Beqarët është mirë të mos fillojnë një lidhje gjatë kësaj dite sepse nuk do të takojnë personin e duhur. Me që keni shpenzuar pa menduar, do të përballeni me disa vështirësi financiare. Do të pendoheni për sjelljen tuaj. Peshorja. Sharmi dhe joshja do të jenë në programin e kësaj dite. Nëse jeni beqar të lumtur, do të shtoni mjaft kërkimet. Dashuriçkat kalimtare do të jenë të shumta. Gjithsesi, rëndësi ka që zemra do t'ju rrahë më fort. Nga ana tjetër, në jetën e çifteve mund të lind tensioni sepse ju do të flirtoni me dikë tjetër. Bëni kujdes. Në sektorin e të ardhurave do të keni fat dhe situata nuk do të ketë probleme. Ruajeni sa më shumë qëndrueshmërinë. Akrepi. Mjedisi yjor në tërësi do të favorizoj së tepër mi dashurinë e beqarëve. Do të bini shumë në sy sot, kështu që përfitoni për të zgjedhur ato që do t'ju pëlqejnë më shumë. Klima për ata që janë në çift do të jetë shumë e ngrohtë. Bëni kujdes nga influenca e jashme. Një gjë është e sigurt në planin financiar. Po u treguat impulsiv dhe të shpenzoni pa menduar do të ngeleni me xhepat bosh padyshim. Shigjetari. Yjet do t'ju ndihmojnë sot të krijoni baza më të forta se kohët e fundit në jetën e çift. Nëse lidhja juaj do t'i rezistojë turbullirave që mund të ndodhin, të jeni të sigurt që do të jetë afatgjatë. Beqarët do e kërkojnë me ngulm personin ideal, por as kjo ditë nuk do të jetë ditë me fat për ta. Paratë do të vinë papritur tek ju dhe situata financiare do të fillojë të përmirësohet. Menaxhojeni më mirë ato. Britçapi. Ambienti yjor do t'ua bëjë gjërat më të thjeshta në çift dhe do të komunikoni edhe më tepër me atë që keni në krah. Shfrytëzojeni sa të mundni këtë ditë. Beqarët nën influencën e yjeve do të mund të zbulojnë dashurinë me shikimin e parë. Nuk do të doni të ndaheni për asnjë çast nga ai person. Në asnjë mënyrë mos merrni huaj gjatë kësaj dite sepse do të keni më shumë probleme në ditët në vijim. Ujori.
Do të keni disa divergjenca me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe kjo do t'ju bëj të jeni gjatë gjithë kohës të mërzitur. Mezi po prisni të rikthehen momentet e qeta, plot harmoni dhe bashkëpunim. Beqarët, edhe pse do të kërkojnë shumë, nuk do të mund të gjejnë personin e duhur. Duhet të bëjnë durim. Fati në planin financiar nuk do t'ju mungoj. Gjërat do të shkojnë edhe më mirë se sa ju vetë kishit menduar. Peshqit. Yjet ju këshillojnë sot të mos i neglizhoni as detajet më të vogla të jetës në çift. Ndonjëherë janë pikërisht këto detaje të cilat përmirësojnë ose prishin gjithçka. Beqarët do të kenë goxha takime interesante, por do të duan të kenë thjesht aventura, jo lidhje serioze. E keni vetë në dorë. Tregohuni sa më të matur me shpenzimet, sepse financat po dobësohen ndjeshëm këto kohë.